Jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht nëpërmjet titujve të në faqet e para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes dhe më pas nëpërmjet telefonit ton të përbashkët kemi mundësinë të sjellim këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Gazeta Panorama sjell titujt Tokat e legalizuara, lista, hapen aplikimet për kompensimin e pronarëve, afatet dhe dokumentet. Duke nisur nga sot, pronarët që preken nga ndërtimet informale të legalizuara mund të aplikojnë për të përfituar kompensim prone. Agjencia për trajtimin e pronave njoftojnë afatin për pronarët që preken nga vendimi i Këshillit të Ministrave nr. 336 datë 5 qershor 2024. Ata duhet bëjnë gati dhe të dorëzojnë 6 dokumente në rrugë zyrtare si dhe online. Në rastin e kërkesave individuale të secilit bashkëpronar apo të një pjese të tyre, për çdo kërkesë të kryer paguhet tarifë shërbimi në vlerën 2000 lek, pavarësisht se i përket të njëjtës pasuri të paluajtshme. Rritja e pagave për të gjitha bashkitë. Sa do të jetë minimumi rrogave për punonjësit? Skema. Mazniku, prej 1 shtatorit paga minimale nga 32000 lek do të shkojë në 70000 lek. Himara zgjedh kryebashkiakun e ri. Pjesëmarrja arrin 37.6%. 6000 zgjedhës në listë me ID të skaduar, rezultatet. Nga personat me precedent penal të mohimi të drejtës së votës, opozita akuza për masakrë zgjedhore, tavo në garë me 1000 vota plus. Sëmundja, konfuzioni, doktor Lako, pse anemia nuk mund të mjekohet me ushqime? Porto Romano, shkëmbim në natyrë apo vlerë financiare, si shpërblehen pronarët, afati. Një opinion nga Ben Andoni me titullin Censi dhe pse nuk vlen më as votimi. Nga Behar Gjoka në 300 vjetorin e Jul Varibobës. Nga Bashkim Zeneli ndaluan të gjitha luftrat. Historia e lojrave të para moderne të Athinës në vitin 1896, dokumentet arkivore. Himni ishte shkruar në vitin 1895. Libri Babametos, fizika në problema, dhe nxitja e dashurisë për këtë shkencë janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama. Gazeta Telegraf, autoritetet amerikane dhe gjermane, mos konsumoni ujë çezme në Shqipëri. Ku çedrat e ujit fitojnë 500 milion euro nga tregtia me ujin, ndërsa shqiptarët janë me çezme të thara dhe çmime të kripura prej oligarkisë, edhe pse jemi vendi tretë në Europë për burimet e ujit në krahasim me popullsinë. Autoritetet gjermane dhe ato amerikane kanë publikuar një listë të vendeve në botë ku nuk mund të konsumoni ujin e çezmës. Sipas ADAS në Gjermani, nuk duhet konsumoni ujë në vende si Shqipëria, Bosnia e tjerë. Ndërkohë edhe qendra për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës thosë se nuk duhet konsumoni ujin në Shqipëri pasi rrezikoni shumë sëmundje. Rritja e çmimeve në jug të Shqipërisë është përhapur për 24 orë të të gjithë emigrantët. Flet Ilirian Dhima, kreu i Shoqatës Shqipëria në Greqi. Ka më se 20 vjet që shumica e emigrantëve pushimet e gushtit i bënin atë dhe. Këtë vit janë përgjysmuar nga çmimet e larta. Me kursimet, emigrantët bën 20 ditë pushime në Greqi, sa 7 ditë në atë dhe. Por kjo tregon se atë dheu nuk po tregohet mikpritës ndaj emigrantëve. Një opinion nga Frank Shkreli mban titullin Kosova humbi një mik të madh si Jeff Bieli. Nga Gëzim Zilja, masakra e manastirit. Komisioni Europian rrëzon propagandën e ministren e mjedisit Kumbaro. Shqipëria e fundit në Europë për pastërtinë e plazheve. Zgjedhjet në Himar përfundoi procesi zgjedhor për kreun e ri të Himarës, orë pas ore me votimet, rritjen e pazakontë të numrit të votuesve në këtë situatë nxehtë dhe deklaratat e dy kandidatëve Tava dhe Gjikuria. Zëri Amerikës, mbi 6000 votues me karta identiteti të vlefshme. Ja reagimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe politikës shqiptare. Flet profesor doktor Vladimir Mici, një ditë do paguajmë taks edhe për ajrin që thithim. Turizmi ynë në krizë dhe udhkryq mes atij elitar dhe masiv. Inxhinier Isuf Tushe, vënja penge minierës së Bulqizës, skemë e njohur mafioze, ku qeverit shesin mundin dhe pasurit kombëtare. Naxhi Kasoruho, Kadareja, mali letrave shqiptare dhe enigmat që mori me vete.
ne bashkosit e ti jemi krenar që jetuam në epokën kaderiane. Koha për monumentin e Kaderes. Dr. Zekri Palushi, Australi, jashtë e vlefshme është kimioterapia në trajtimin e sëmundjeve kanceroze. Kërkimet e reja shkencore kanë treguar se kimioterapia zgjon nga gjumi qelizat e fjetura kanceroze dhe ndimon që sëmundje të shpërndahet në qelizat të shëndosha. Mozaik dhe aktualitet, rrëfime, Sokrat Plaka, bisedimet sekrete për dënë shpërblimet e luftës nga Gjermania, tri çështjet dhe përse dështuan. Profesor Gjevdet Zekaj dhe profesor Luka Heqimi, Bekush Birë që është vizionari dhe dritëroa goli i futbolit shqiptar. Gjahit Bushati, Enigmat e jetës, Dituria dhe Libri si pasuri e Lec Shllaku. Shpendi Topollaj, Arben Babameto me një libër enciklopedik për fizikën. Kryegjyshata Botërore Bektashiane njofton se kalon nga kjo jetë Merushe Jonuz Brahimaj, nëna biologjike kryegjyshit botëror Bektashian, Bebe Non Brahimaj. Ja detajet e ceremonisë sotme janë të gjitha shkruar në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita shkret me titullin Himara votoi. Detajet dhe analiza. Vangel Tavo pranë fitores në zgjedhjet për bashkinë që trazoi dy shtete. Procesi i votimit u zhvilloi i qetë, përpati debate politike për kartat e skanduara të identitetit. Himara prete emrin e kryetarit të ri. Pesmarja në votim arrin 37.69%, më lartë se vjet, mesazhet e Tavos dhe gjikurisë. Këshilli Kombëtar i Territorit miraton lejet për 8 projekte me kulla 65-100 kate në Tiranë. Vale e ndërtimeve në kryqytet pritet të marrë sërish brull, pavarësisht se kërkesa po shfaq tendenca nga drejtësimi dhe tregu duket sikur po arrin bingopjen. Se u tradhtua gjikuria pa mbaruar botimi nga ata që e kandiduan, analiza e reagimeve. Duke bërë që në fillim kalë beteje kartat e skaduara të identitetit, Berisha dhe Meta e dëshpëruan edhe mëtej votuesin në gjikurisë, duke bërë praktikisht thirrje të qëndrojnë në shtëpi se zgjedhjet kanë mbaruar. Geopolitik, spektri neofashizmit po përndjek Evropën. Aksioma evropiane pas luftës së dytë botërore është braktisur në heshtje. Në rubrikën Opinion Debat botohet artikulli Censusi, pse nuk vlen më as votimi. Dëshmi sistemi, sfida e të jetuarit me diabetin. Investigimi, paratë e pista dhe ndërtimet në Ballkan. Rubrika e shëndetit, arsyet e lodhjes dhe depresionit veror. Duke skanuar barkodin në faqen e parë të gazetës Dita, mund të lexoni Historia e Ismail Qemalit, një grua i vdiq të dytën e Rëmbeu, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Fjala, mbyllen votimet në Himar, pjesëmarrje më e madhe se 14 maj, Tavo ose Gjikuria. Komisioni Qendror Zgjedhor ka filluar hapjen e kutive të votimit para mesnatës, dhe sot deri në orët e para të paradites do t'jap edhe verdiktin e qytetarëve të Himarës. Krahasuar me vitin 2023, kur u mbajtën zgjedhjet, dje kanë votuar 2% më shumë votues. Kjo rritje vjen edhe për shkak të kthimit në atë dhe të emigrantëve. Zgjedhjet Himar, 6.000 qytetarë pa të drejtë vote. 6.000 votues nuk kanë marrë pjesë në votim për shkak se kishin kartat e identitetit të pavlefshme. Për majorancën, ky ishte një ngërsh ligjor, ndërsa për opozitën ishte taktik për mos votuar të djathtët. Vera e re në fuqinë e vjetër, është rubrika ku Roland Qafoku sot sjellë analizën çfarë tregoi ky sesion parlamentar. Nga Kastrioti Kotoni botohet komenti minoritarët në kohën e diktaturës dhe në demokraci. Rajoni, Kurti sot vizit në Maqedoninë e Veriut. Në brëndësit gazetës Fjala, sot është suplementi Shëndeti. Në këtë suplement, 10 pyetje dhe përgjigje, mi retinolin në kujdesin e lëkurës, si funksionon në organizmin tonë. Qeliza carë zvoglojnë masën e një tumori vdekjeprurës të trurit, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Sot, si po i hapë strukturë e posashme antikorupcion një nga një dosjet pa fajtor të qeverisë Berisha. 30 të vrarë, 3 të zhdukur, dhe aferat financiare me tenderat, naftën, minierat, koncensionin e pasaportave dhe përvetësimin e pasurive publike. Shkëlqim Hajdari zbar detajet bombastike brenda Spakut.
Prokurorët do të hetojnë kolegët e tyre. Dyshime se ka njerëz që çojnë haberet e njerëz të krimit organizuar dhe politikan për orën dhe momentin kur do të arrestohen. Bilanci i qeverisë Berisha në 8 vite pushtet, skandale, vrasje, sulme ndaj gjyqësorit, uzurpim të institucioneve të pavarura dhe vjedhjet e hapura me tendera, ja emrat përgjegjës dhe civitë e tyre të zeza. Gazetarja Anila Hoxha paralajmëron arrestime VIP. Ja kush e ka hapur kutinë e Pandorës që do të fundos pushtetarët e lartë. Në fush për të ndihmuar drejtsinë shqiptare janë hedhur edhe ndërkombëtarët. Gati të nisë vettingu edhe tek ambasadat. Ndryshimet e reja që po përgatiten në ligj futin në ankth trupën diplomatike shqiptare në botë. Zyrtarët duhet kalojnë verifikimin e pastërtisë së figurës, ja detajet nga dokumenti. Dalin detajet, ja sa do të rriten pensionet në tetor, dhe sa mund të shkojë një pension mesatar nëse minimali shkon 150 euro. Ekspertja njohur e ekonomisë jep informacionet e fundit, si ndryshon skema e pensioneve nëse Shqipëria futet në bashkimin Europian. A shkryr paqa mes Belinda Balluku dhe Erjon Velijajt, ja ultimatumi kryeministrit Rama gjatë lojrave olimpike në Paris. Himariotës gjedhin Vangjel Tavon si kryetar të ri të bashkisë. Denoncime dhe akuza nga opozita, mazhoranca dha 500 euro për vot, kërcënime me jetë, presione dhe vendosje të personave me precedent penal në qendrat e votimit, 6.000 zgjedhës me karta të skaduara, votuan 37.6% të qytetarve. Mirlinda Karçane që rast në burg Ilir Beqajn, 3 milion euro për kompaninë e akuzuar nga opozita për lidhje të ngushta me ish-ministrin e shëndetësisë. Anastas Kostandini, mungon një politik në fushën e artit që do t'i bënde ma atraktive qytetet tona. Në rubrikën Komenda Analiz, nga paneli Bardi, bëto e shkrimi Rruga jetës është e shkurtër, ajo e lavdis është e gjatë. Nga Ilmi Qazimi, sfida të reja për pleqt e vjetër. Rajon dhe bot, Harris ndryshon lojën, harta elektorale do të rivizatohet, ja shtetet ku kandidatja e ka të sigurt fitoren. Çfarë është muri blu që mund t'i çojë demokratët në shtëpinë e bardhë? Nga atentati i dështuar tek largimi i Biden, si u përmbys fushatë e Trumpit për 2 javë, Harris i rëmben fitoren ish presidentit, ja çfarë tregojnë sondazhet e fundit për kandidatët. Raketat nga Libani dhe problemet me GPS-in, Irani po përgatitet të sulmoj, ndizën sirenat e alarmit, i dërguar i Amerikan zbarkon në Izrael, ja si tensionet në linjen e mesme po kthehen në një dy luftim Shtetet Bashkuara të Amerikës, Rusi. Shkëmbimi të burgosurve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, lirohen 3 armiqtë e Putinit, rikthehet në vëmendje skandali vitit 2023, si i shitën Vulin dhe Vučić disidentët rusë, ja kurthi që i ngritën në Beograd, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Ex Libris në numrin e sotshëm veçon titujt Fate Velaj, udhëtimi më i bukur kur mbrin brenda vetes, është një bisedë me Andreas Dushi. Me rastin e 70 vjetorit të lindjes së poetit të njohur Hamit Aliaj, nga Mehmet Elezi vjen shkrimi Hamit Aliaj, larg detit dhe larg mbretit. Tri mbrëmje letrare kushtuar Kadares, Ali Aliu dhe Sadik Bejkos në edicionin e 32 Kalimera Poetike, Bastri Çapriqi 2024, Art Festival në Ulqin 3 deri në 5 gusht 2024. Mendime rreth përkthimit është një shkrim nga Diana Kristo, nga Arthur Brooks, 5 parimet e lirisë individuale sipas Fjodor Dostojevskit. Nga Anton Nik Berisha, rreth disa veçantive dhe vlerave të tregimeve të Nasi Lerës, drama e jetës përballë dramës së vdekjes, shprehur përmes artit. Nga Fatlum Meholli, vështrohet tregimi Macja në shi i Ernest Hemingwayt, shpërfillja ndaj bashkëshortes. Shënime mbi librat është rubrika ku veçohen shkrimet Jorina Kryeziu, Shkreta, Martin Camaj si gjuhtar, vështrimi përgjithshëm. Nga Visar Zhiti, Kafaz ke qiellin, elegjia e gëzimeve e poetit. Rindet vështrimi bi poemën Vaj i Bylbylit në tryezën e Dom Dremjedës. Nga Rej Hodo, pse duhet lexuar Gaspar Pali? Gaspar Pali, Perëndimi i Andrimeve. Nga Marcela Neni, Ikje nga pafajësia, romani Peshë e padurushme, pafajësisë e Primo Shllakut. Nga Gjevaj Leshi, Drita Magjepsëse e Prizrenit,
fund koriku i librit në Prizren. Biblioteka është rubrika që autorët sjellin krijimet e tyre, nga Shqiptar Oseku botohet Zemra ime është këtë tokë e shkrifët, nga Oriola Gjetaj, e Verdh, nga Vendjur Saro, një rrëfim në përzheg, nga Nevjana Shehi, Tango Vjeshte, si gjithmonë Arben Mejsi sjell karikaturën e radhës edhe në numrin e sotëm të gazetës Ex Libris. Gazeta Panorama Sport, Maget drejseris A, Partizani pret Demin. Venecia gjen akordin për mes fushorin, operacioni pritet të shkoj rreth 1 milion euro. Rezikojnë të gjithë, presidenti mund të bëjë ndryshime para startit. Bërdariq, më pëlqen kur ka përplasje, Vllaznis i duhet një tjetër sulmues, 6 gola për një barazim në sfidën me Shkodranve dhe Teutës. Martini thumbon, kur vjen Gjermani, unë dal para ti. Bardhe Blut, Tirana bën prova me Vorën, sulmuesi Abah gjen golin. Vëzhgimi Elbasani, i fiksuar me lojtarët e kombëtareve. Tkurret e Gnatja, Gati dhe tri largime të tjera, vjen një Ganez. Gjimshiti qëndron tek Atalanta, gol Daku dhe Bajrami, legionarët. Kapiteni Kuqezi refuzon 12 milion euro nga Katari, shkëlqen sulmuesi. Mbrojtësi Sirena Arabe, Mitaj në kërkon ekipi Benzemas. Klasike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Barça mund Realin, Ancelotti, leti fitojnë miqësore. Itali, barazon Juve, Chiesa mund të shkoj tek Interi. Pulisic fantazist, Milan ofensiv, zbuloj skema re e Fonsekës. Testet e anglezve, City jep leksion Chelsea, Liverpooli asfalton Djajt. Paris 2024, Atletik, Gega nuk ja del për finalen, kërkoj falje, janë titujt në faqen e parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezua kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju nëftë në numrin tonë të telefonit 025 620 601 për të stilë këtu gjithka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetarë. Pa më parë doftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studion.